Me monologun e sonte mund duat rrezikoj, duat luaj në një fushë të minuar, ose më saktë në një terren të rrezikshëm. Është një gjë që ju e dini, unë e bëj shpesh. E bëj shpesh edhe paguaj një kosto për këtë gjë, sepse rrezikoj, siç e thash. Rrezikoj me të gjitha marrëdhënien që unë kam me një pjesë të audiencës. Po nuk mund të bëj më ndryshe. Unë duat të shpreh gjërat që unë mendoj, qoftë edhe me këtë kosto. Dhe sot duat të flas për Dua Lipën. Dua Lipa është personazhi medieve ndërkombëtare këto ditë. Shkaku është i thjeshtë. Përpara disa ditësh ajo në Instagram publikoi një kërkesë, postoi një kërkesë të saj që ajo ia drejtonte kompanisë multinacionale Apple. Kërkesa ishte shumë e thjeshtë. Riboni hartën e Ballkanit dhe aty përfshini edhe Kosovën si shtet më vetë. Unë me këtë rast e mora vesh që Kosova në Apple Maps nuk përfshihej si shtet më vetë. Kështu që do të falenderoj Dua Lipën që më hapi syt, po besoj që u ka hapur syt shumë të tjerëve me këtë rast. U ka mësuar një gjë. Edhe zëri ngritur i Dua Lipës, protesta e Dua Lipës dhe kërkesa e Dua Lipës është absolutisht e drejtë. Por Dua Lipa nuk u ndal me kaq. Ajo shkoi edhe pak më tutje. Të nesmer, ajo në Instagram përsëri, ndoshta në Twitter, ndoshta në të dyja, ajo bëri një publikim tjetër. Publikoi hartën e Shqipërisë etnike. Të njëjtën hartë që sytan e kam parë një flamur që u valvit disa vite më parë në mes të Beogradit, në një nga stadiumet e kryeqytetit serb, gjatë ndeshjes së futbollit midis kombëtarëve të Shqipërisë dhe Serbisë. Bashkë me hartën sytan kam parë dhe portretet e dy patriotëve të njohur dhe famshëm shqiptar, Ismail Qemali dhe Isa Buletini, madje edhe mbi shkrimin autokthonos. Autokton. Pas kësaj, ajo inicioj, apo mbështetin, nuk e kam shumë të qartë të gjë, nuk ka shumë rëndësi, ajo inicioj, po e quajmë kështu, inicioj një peticion online, në përmjet cilit i drejtoj Apple-it që të ndrejtë gabimin e bërë. Dhe ky peticion është nënshkruar nga më shumë se 100.000 veta. Do të nënshkruaj edhe unë me kënaqësinë më të madhe. Është nënshkruar nga shumë personazhe të njohur të botës showbizit, të botës së sportit, këngëtar, artist, aktor, të huaj, sidomos të huaj. Është nënshkruar edhe nga Rita Ora, aleatja e madhe e Dua Lipës kur vjen puna te promovimi i kauzës shqiptare se të mbrojtja e sojt shqiptare në përbot, por në të njëtën kohë dhe shemra e madhe e Dua Lipës, kur vjen puna për pak vënd më shumë në botën e showbizit. Po kjo është një muhabet më vete, kjo është një bised më vete, që mund të bëjmë ndoshta një herë tjetër. Dua Lipa është një këngëtare e madhe. Për mua është këngëtarja më e madhe në botë. Dhe këtë nuk e them si shqiptar, po e them si konsumator muzike. Dhe do të thoja këtë gjë edhe po të mos kisha këtë pasaport që kam, po të mos kisha këtë nacionalitet që kam. Edhe po të isha sërb, ndoshta nuk do të thoja, po do të pranoja vete, sepse për të thënë do të ishte e vështirë. Është e vështirë të thuash në Serbi që Dua Lipa është më e madhe në botë. Ashtu si do ishte e vështirë të thoja edhe në Tiranë, nëse ky diskutim do bëhej me porta të ndruara. Është gjë që ne e dim shumë mirë që kështu është. Por përsërisë, Dua Lipa për mua është këngëtarja më e mirë në botë. Pa nuk është vetëm kaq, unë e kam ndjekur herë pas here, jo me vëmendje që mund ta kam ndjekur një pjesë për jush, po e kam ndjekur herë pas here dhe kam vërejtë që është një vajzë plot klasë, është një vajzë inteligjente. Mua më pëlqen shumë kur hap gojën, e kam fjalën kur flet, sepse thot gjëra të mençura. Mua më pëlqen sidomos kur ajo nuk nguron të manifestojë ato sentimentet e veta patriotike dhe të demonstrojë edhe ta thotë faqe botës që ajo është me origjinë shqiptare, identiteti i saj etnik është ai shqiptar. Ajo duke bërë këtë gjë, ajo bëhet pjesë, ajo bëhet një ingranazh i makinës së diplomacisë kulturore. Madje është reduktive ta thuash ingranazh, sepse Dua Lipa, ashtu si personazhe të tilla në këto përmasa në botë, janë makina më vete që konkurojnë madje edhe mundin makinat e diplomacisë klasike. Fjala vjen, në rastin konkret Dua Lipa e vetme mjaftoi brendi Dua Lipa e vetme ajo internacionalizoi një çështje. Nuk e dim nëse do zgjidhet, po besoj që do zgjidhet, edhe në Apple Maps do kemi më në fund edhe hartën e Kosovës, po edhe në qoftë se nuk do zgjidhet, ajo ishte në gjendje ta internacionalizonte. Diplomacia klasike edhe sur të lëviste të gjitha mjetet e mundshme, edhe sur të mobilizoi me kapacitet të plot
ajo nuk do mundej ta internacionalizonte çështën, sepse e tillë është diplomacia klasike. Dhe prandaj edhe një herë duhet të heqim kapelen Dua Lipës, e cila edhe një herë po tenton të mësojë asaj pjesë të botës që nuk e di akoma që Kosova nuk është më pjesë e Serbisë. Dhe Kosova nuk ka përqenë më kur pjesë e Serbisë, këtë e din edhe serbët vetë. Por Dua Lipa duhet në kursente një gjë. Ajo nuk duhet të binte ose të bënte lojra politike. Dhe me hartën e tij ajo ka bërë një lojë politike. Lojrat politike, unë kam përshtypjen që asaj nuk i kanë hije, nuk i shkojnë. Ashtu si nuk i shkojnë të gjithë personazheve që janë të sërës saj, që janë të lojë të saj. Ajo me këto lojra politike, unë kam përshtypjen që dëmton edhe imazhin e vetë, lëre që her pas here për shkak të mungesës së kompetencës, mund të dëmtoj edhe kauzën e madhe të cilin ajo e mbron, të cilin ajo kërkon ta promovoj. Po jo vetëm kaqe, po ajo me tentativa për të bërë lojra të tilla politike, ajo ushqen një lojë që ka filluar të bëhet jashtë Shqipërisë, nga faktorë jashtë shqiptar, për të simetrizuar, për të krijuar një ide në një lloj simetrie në Ballkan. Është një tentativë apo një strategji që është manifestuar qartë në Hagë dhe për shkak të saj që ka ndodhur në Hagë dhe po ndodh në Hagë, në kokën e shumë njerëzve në botë, është duke lëviz ideja që, okej, okay, serbët ne e dim, kanë bërë krime, dhe kjo është e qartë për gjithë, po ja, pas kanë bërë shqiptarë, shumë një ndeshja është Brazil, jemi një me një, jemi jek e jek. Pra kriojt ideja e një lojë simetrie që është e pa drejt, është e gabuar, nuk qëndronë as historikisht. Përveç kësaj, kjo simetri ushqet edhe në nivele të tjera. Unë në këtë studio kam denoncuar protagonizmin politik të Novak Djokovic, i cili është një tenist i famshëm serb, me shumë gjasë dhe i tenisti më i madh në botë, në ditët e sotme. Dhe unë kam denoncuar protagonizmin e tij politik nëpërmjet një monologu tim këtu në studion e Provokacës. Ai, nuk e di nëse e kujtoni, përpara disa muajsh në një tur tenistik që zhvilloi, një tur botëror, ai bashkë si pjesë e skuadrës serbe fitoi në një skuadër tjetër, ishte një fitore e rëndësishme për ata. Dhe ata shkuan në dhomat e çveshjes dhe atje përball kamerave televizive kënduan në kohë së bashku një këngë që ja kushtonin Kosovës. Për mua u bën gaz i botës, po edhe për shumë njerëz të tjerë u bën gaz i botës. Dhe unë nuk do doja që një personazh si Dua Lipa, që unë e kanë gjan gjithë shqiptarët, ne nuk do donim që ajo të ishte simetria Novak Djokovic. Ne nuk do donim që kjo të ndodhte. Ose të faktën unë flasë në emrin tim personal, në titullin tim personal. Unë nuk të doja që ajo të ishte alternativa, alter egoja, simetria, pika simetrike e Novak Djokovic. Përveç kësaj, ajo që s'më ka përqyrë një histori, ka të bëjë dhe kjo këtu së shfaj i Dua Lipës, po si do që kjo ka ndodhur për shkak të protagonizmit të Dua Lipës, ka nisur një polemik në distancë, midis Dua Lipës, e cila nuk po i përgjigjet askujt, duhet thënë, dhe disa personazhe të Beogradit. Në Beograd kanë filluar, siç raporton shtypi i Kosovës, i cili është më informuar me gjërat që ndodhin në Beograd, kanë filluar radio, televizion, gazeta të intervistojnë këngëtarë dhe artistë ndryshëm lidhur me atë që Dua Lipa kanë thënë. Edhe këngëtarët dhe artistët serb marrin pjesë me zell në këtë lloj polemike, mes tjerëve ka dalë edhe Ceca, një këngëtare me famë lokale, dhe e cila e ka konsideruar Dua Lipën ignorante, ka thënë që Dua Lipa nuk ka koncepte të qarta historiografike, nuk merr vesh nga historia. Dhe ka lënë të kuptohet që vetë Ceca ka një kompetencë më të madhe në këtë fushë. Pra polemika të tilla do na kurseshin nëse do mungonte protagonizmi politik i Dua Lipës. Kam përshtypjen që Dua Lipa vet duhet ta ketë rimenduar këtë gjë dhe edhe mund të jetë duke jetuar me idenë që nëse koha do rrotullohej mbrapsht dhe ajo të kishte mundësinë të ribënte gjërat, ndoshta do t'i bënte pak ndryshe, ndoshta do korrektonte pak të aksionin e vet publik. Ajo në një shënim që publikoi dje në rrjetet sociale, ishte një shënim i gjatë, ishte një përgjigje nëpërmjet këtij shënimi, ajo ishte një përgjigje shumë njerëzve që kishin reaguar ndërkohë, ndoshta edhe këtyre të Beogradit. Dhe ajo thoshte që unë jam keq kuptuar dhe unë nuk kam dashur të keq kuptohem, unë nuk dua që të evidentoj veten time dhe nuk dua që të tjerët më marrin si një njerëz, si një personazh, si një celebritet që nxit apo inkurajon këto animozitetet etnike, unë nuk jam e tillë. Dhe në këtë shtim, ajo përsëri nuk nguronte dhe për këtë përsëri
i bën një çapo, nuk nguron dhe të nënvizon dhe faktin që ajo është me origjinë shqiptare, ajo është krenare që është shqiptare, unë vetë jam krenare që ajo është shqiptare, besoj që janë shumë shqiptare që janë krenare që ajo është shqiptare, sepse është, si që thash dhe njerë, këngëtarja më fantastike në botën e sotme. Ky është monologu që kisha unë për sonte. Dani, le të fillojmë.